Publikohen pamjet, një re e madhe pluhuri do të pushtoj Ballkanin. Këtë vit pluhuri sarian nuk ka pritur mesin e verës për të mbëritur. Programi Bashkimit Evropian Copernicus njofton se një re e madhe pluhuri do të pushtoj gjithë rajonin e Ballkanit. Sipas Copernicus, reja e pluhurit është 800 km e gjatë dhe vjen nga Saharaja, ndërsa për shkak të rrymave ajrore ka mbuluar rajonin e Ballkanit.